Kërcënimi për mbylljen e doganave nuk e detyron Ministrin e Financave Fatmir Besimi që t'ua paguaj kompenzimin prej 30% të doganjereve. I pari i financave përsëriti edhe njëherë qëndrimin e tij se janë duke punuar në një metodologji, zgjidhje sistematike që të zgjidhet njëherë mirë çështja e pagave. Por Besimi nuk potencoi se kur do të finalizohet gjithë kjo me rishikimin e buxhetit apo në buxhetin e ardhshëm, por shkurtimisht tha se negociatat janë duke u zhvilluar me të gjitha sindikatat. Naçi vlada ta gleta rëshinje. Jemi në negociata. Tre palë negociojnë në dialogun ekonomiko-social. Ne qëndrojmë në qëndrimin parimor se përpunojmë për nënshkrimin dhe harmonizimin një marrëveshjeje të përgjithshme kolektive, e cila do të zbatohet për gjithë në sektorin publik. Negociatat janë duke u zhvilluar në këtë drejtim. Besimi gjithashtu theksoi se pika e dytë që është thelbësore është të mbrohesh nga inflacioni dhe të monitorosh produktivitetin. Ndërkaq që nga sindikata administratës, organeve gjyqësore dhe shoqatave të qytetarëve kanë paralajmëruar përsëri protesta për ditën e premte, të cilët do të kërkojnë shtesën e 30%-shit. Punonjësit e drejturisë doganore me vite të tëra janë brapa. Edhe pse kanë të drejtë sipas ligjit të kontratës kolektive për pagesën e 30% të pagës, nuk e marrin atë shtesë. Ata më tej thanë se nëse nuk dëgjohen kërkesat e tyre, protesta e tyre do të radikalizohet. Të cilët mendojnë për mbylljen e pikave doganore dhe bën të qartë se kjo do të jetë e para nga protestat, që do të pësojnë edhe institucionet e tjera,